Ta që mba shkëndija e mirë, po. Edhe ne kemi bashkëpunimin që zojmë ndeshjet e shkëndijës, po thuaj se në vjesht i kemi incizu të gjitha ndeshjet, po edhe në Pranëverë që është betejë shumë e nxehtë për titullin e kampionit, lufton me Kumanovën, Kumanova është kampion, shkëndija është e dyta, një pikë kanë dallim, 35-34, po Kumanova i vjen në Pranëverë Haraçinës, po. Në Hasanbeg i luan ndeshjet shkëndijare. Në të gjitha ligat kemi rivalitet me skuadrat shqiptare dhe kjo është shumë pozitive. Tash këtu e kemi një rivalitet maqedonase edhe shqiptare. Kumanova, bashkimi është shqiptar, Kumanova është një klub. A mendova që Kumanova po. Kumanova është një klub maqedonas, po që mbështetet nga komuna. Po. Edhe tash kanë parë më shumë se shkëndija Haraçinës, po Haraçina nuk pia lishon rrugën si themi popullorçe, edhe shkëndija tash shkëndija e ka edhe një problem në Thojza, duhet me ndërtu stadion. Gati është projekti, vesh tash duhet kryetari i komunës me dhënë dritën jeshile, me nërë stadionin edhe me u bo kampion, por zdo me thonë me u bo kampion, se sun he, me fitu kampionatet, nuk mujtësh me një ligën e dytë, pa pas ndeshje balotajji. Dhe me thonë balotajji, pas taj. Rëshat, gjithë këtu ndeshje, gjithë kjo karriere juaj, më shumë se 30 viteve, a ka ndonjë histori interesante e cila ju ka ndodhur në karrierë, të cilën dëshironi ta ndoni këtu me shikuesit e emisionit Top Play? Ose të mirë ose të keq. Për shembull, punojsh me vite dhe mos ndodhet diçka, për shembull në karrierë, kjo është e pamundur. Po gjithmonë ato kujtimet e hidhura gjithmonë mbesin kujtesë. Edhe të mirat, po unë muj me thonën në konfliktin, më duke se ishte konflikti i vitit 2001 në Maqedoni. Edhe unë e isha zëdhënës i bashkimit të Kumanovës, garonim në ligën e dytë, edhe lufta zhvillohej, edhe ne kishim ndeshje kampionale me Ohrin, me Ohridin, i thënë maqedonisht Ohrit, luishim në Biljani Izvori, në Ohr. Edhe aty, për shembull pisho litarët e Ohrit dolën në teren, të bashkimit nuk po dalin. Kam zbrit poshtë, pisho litarët nuk po dalin, sigurimi, po i pret kemi i rrah litarët e bashkimit, edhe më duket, jo më duket, po i pashtu të i rrah litarët, edhe filloj ndesha si filloj, bashkimi shënoj gol, por ishte e pamundën me fitu, sepse u qun pesh aty edhe referat edhe krejt. Po, drama ndodhe ka fundi i ndeshës kur një lejtarit ton, policia, i alishon qenin. I alishon qenin, jeton qërimi ka qena i futbolisti, si sot trupim në tërqethet në të momente, por qeni e kishë pasat mbrojtësën këtu, po gjalli i ri e trishtoj, a i filloj të bërtas, se qka pëndodhë me të alishu qenin ty, për shumë, në midis terenit. Atëherë ka qenë hasmëria shumë e madhe ndërmjet neve, sidomos ishte kohë lufte. Edhe këtë rast, këtë moment nuk mund ta harroj asnjëherë në jetë, për shembull. Me të lishu qeni në stadion, sepse ndryshe edhe s'kishte mundësi me fitu Ohri, me na fitu Ohridi neve, edhe ashtu na fitun. Referi zgjati edhe ndeshën me minuta, edhe deri sa ta shënoje, bile më duke se ka pas edhe një penalti, u razun ati dy sa futbolistë veri të regoj penalti edhe fitun, ato ne humbo ndeshen. Tash jeni me fatë pasi që kryetari Federatës së Futbollit të Maqedonisë është një shqiptar, tash ka ndryshuar, nuk ka besej rastet e tilla. Kemi pas raste për shembull edhe në Kavadar, për shembull kur na kanë gjujt publika me gurë. Para sa viteve? 2001-shën. A 2001-shën. Koha e konfliktit të vitit 2001, domethënë, atëherë edhe zhvilloi luftë në rajonin e komunës së Kumanovës dhe Likovës, edhe futbolli njëjtën kohë luanin ndeshjet e futbollit dhe kemi pas përjetime të rënda. Kënaqësi, për shembull, kam pas ose një histori interesante në vitet e 90, mes vitet e 90-ta, 94, 95, si televizioni Hanat Kumanovës e incizonim Gjilanin 95. E incizonim në Përlivave. Edhe organizatori ndeshjes, Gjilanin na siguronte para ndeshjes, na siguronte një traktor. Se s'kishte tribuna, se në Livadhe në që zënë ndeshin. Edhe unë e hipësha në traktor, komentoja.
Në traktor e kompetit, për me pas kamera, atë kameramanat e din, për me pas një pozit sa ma të mirë. E pa, në kujtohet e pa ta me incizu, gjithë me finalin e Kupës Kosovës, Gjilani Besa, EPS 2-1. E incizonim në...